Në rastin e 5 vjetore të shpallës e pavarësis së shtetit Kosovës juftoj të ndërojmë me një minutë heshtje të gjithë ata burra të cilët ranë pëllorin e shqiptarëve pëllorin e Kosovës. Lavdi. Lavdi. Edhe pse ne sot në këtë rastin e këtij 5 vjetori bashkë me ansamblin Bram Curri kemi planifikuar me marrë një koncert, po për disa shkaqe teknike koncerti u shtypur më vonë, ku kanë palëmuar më marr pjesë edhe një pjesë e stradës së Kosovës. Prandaj unë në emër të Këshillit Fshatit edhe një herë uroj këtë ditë të madhe të Kosovës dhe uroj që sot kaloni çastet e lumta duke festuar me shpirt e me zemër këtë ditë të madhe të Kosovës. Edhe një herë falënderit, lavdi të gjithë atyre që ranë pëlorinë e Kosovës. Unë ftoj deputetin e Kosovës zotin Afrimoti bashkë me familjarë të dëshmuarve, kryesinë e fshatit, i lusëm dhe veteranët që këtu dalin përpara të nderojmë me vendosjen e kurorës të këtu të kryqëzimit të gjithë ata që ranë pëlorinë e Kosovës. Edhe një herë falënderit. Lavdi.